kisha dash njërë Valjanin me uru me gjithë të zemër, se u kërë në shta njëri parë që nga ka hapë diran, edhe u ka bësë si kur bapi dytë për mu, nuk e di që më thonë se kom edhe emocione. Sa herë që më konë keqë Valjan ju konë në kratë të emin, i kisha thonë që i qarë, apë një qimë të lumë të ratë. Elim? Inshallah është i lumtur me familje, i përshëndes banorë se sa dola, ku më kalu shumë mirë. Si ishin këto dy ditë në hotelin e Ismajom për ty? Të pritën mirë banorët, ishte ajo që ka presja? Unë e ku menu që kanë me mprit pak ma ftoft, ama jo, kalova shumë mirë. Edhe visha që më pjerin që ma ja fitilë, po më vjetë ma shumë energji i të qishë. Pra, pas kënë qenë dy ditë mira për ty, o? Po, tani folim ma vënë kur ti shok lipo, së më karami pas, unë isha diku tjetër, tjerti janë kanë që janë kanë në për vend të tjera, kështu që ti shok lipo, tani komentaj. Mirë, faleminderit shumë Eli, po ashtu me neve sonë të është dhe Liridona. Mirë se erë dhe Liridon. Përshëndetje Ardis, përshëndetje keve banorve, dështë amë joru Valoni ditlindje një shola dhe një qenë, harmoni jetë është ndalë plotë, të ju vëqë pesë dhe dhe të tinda mi posti prapje boba. Mirë, mirë. Do flasim. Kapak, kapak. Do flasim edhe matutja. Qëndroni publiki do ashtë me neve deri në fund të këti prajme, sepse kemi shumë që ka me zbulu, kemi edhe një rëfem shumë interesant që do të adëgjojmë sonte një nga historit më të treshta që kemi mujt me indëgju këtu në It's My Home, se për këbëhet fjallë do të zbulojmë matutja. Por, gjithsesi, po dalim të tema e parë. Marcela si e preferuara e publikut, si avantazh ka pas të dërgoj dy banore kuk më kuk në nominim. Zgjedhjet e saj ishin Valentina dhe Elizabeta. Zgjedhje kjo që krijoi shumë zhurmë në shpik të det, po për më shumë po e ndjekim klipin dhe më pas do këthemi për me komentu së bashkë.